E qa mreti me? Ma kapele. Gjuni ke bua. Rovena me. I. Rovena, Rovena, shumë ty përshëndeti çik Rovenën. Ku i tha i Grecit, tu asnjë nuk e vaj Grecit të njerëz. Pse sume? Nuk e do njeri Grecën, o robi keq. Pse? Po nuk e do më. Ja pa pat bu kapuç Grecën, nuk e shif. Ai Greca. Kishte vu kapuç. Ai Greci se të një pasaj goc, kurse ai gocë tha jam bë për fal për vetë dha. Na shive no na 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 ditë tu tha pa dje. Na lavë për pa dje. Pa dje i se pa dje. Nuk ja varnin gocat Grecës? As ti nuk e vari. Pa ka pas vu kapuçe. Ka vu kapuçe i me. Hajdut, shu si kriminal. Ku po do vi sot e do vi ma vonë. Se ta do vi? Me po. ça folen telefon? Me satelit. Po. Është tu kap karkalecat për ty. Po. Do vi me shokun e vet, sa është me shokun e vet. No na lavo, Edison, na na qim. Edison ti fjalë zoti. Po, I çast alla ditë mu grec, më. Su makarona. Bufja, bufja, si ça solli, y arush. Ua. Sa robi mirë. Mashallah. Pse grec o çuni keq me? Jo, çuni mirë. Po pse nuk e vaj një jetë? A ta më hongër ty, si që ka çuni keq? Jo, të njerëz nuk e, a për ka një notë Nuk e, e ka një notë, burrë, se ka që është i famshëm, po e ka qenë me kapuça i, prandaj s'i kanë, s'e kam pa. A, po, kurse mu na varë. As ty me s'ta varë një as mu, as një oni dhe burrë. Pse? Kur a dunë mo njerëz në imi rob qi, ti robi keqme. Kus me? Je robi keqme. Ja. Ja. Qyqa, do ikim Dubai me. Po kismet. Do ikim Dubai. Për vit të ri. Do i them. Hajde ja se erdha burr. Sa bukur mashallah. Qyqa, u do ikim Gjermani. Po Dubai Gjermani. A do ikim Dubai. Ti po jo. Do shife çfarë do bëjmë. Se i shife moda e lartë. Na ditë tjetër me. Do ikim. Po jo, sot na ditë tjetër. Jo, jo, prit ta vëm telefonin. Po nuk vi sot se jam ke mace. Një sekond. Se na ecë tas mu. Edison. Na vjet djalli këtu. Edison, do ikim. Gjo këtu. Gjo këtu, do ikim në Dubai, do presim thojt, do lahemi, do qethemi, do vishemi mirë, do ikim Dubai. Edhe atje na presin me Ferrari, e me Lamborghini, me makina shtrenjta. Ç'është makina Me shtrema? Ferrari me. Ço shtrema? Po me. Po kukullën dhe majsh me vete Do kukullën. marrim dhe kukullën me na piçi. Ty dhe kukulla ditë në anë me kukulla. Sangjani, thot njoni, Sangjani me. Po mashallah. Ja jemi vllezër ne. Po. Ha? Ti je vllai i vogël apo vllai i madh? Ja, vllai madh. Po unë vllai i vogël bufja. Ti vllai si bufja. A, bufja, po. Bufja o djalli. Tes. Si djalli që ka kjo? Nuk e di djalli, unë fare kam inat. Jo me. E, largohet djalli me. Ik djalli, ik. Larg... Tik, larg djalli, larg. Bufja, shife ai. Djalli e robi keq. I mos të goni ku jam sot. Jo, nuk tregojmë ku jeti, se di gjithë Shqipëria di ku jeti. Pa, sot se ku jeti. Po, mos të go. Do vish ke puna ime. Po, ja, në ditë tjetër. Atë se edhe atje ke i qenë, jo, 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 pos atje. Ka, e ka rru fare të qenin që ke varrosur. Nuk vi sot unë si jam ke kjo, sot pret ajo. Do vish ke, do vish, do ikim Dubai. Po jo, sot në ditë tjetër, se Edison ika une. Nuk vi sot se po na pret ajo, po na presin ta. Po eri ti marr. Ika fare unë Edison, u mërzita une. Ç'u mërzite? U jam mërzit për vete. Edhe unë jam mërzit për vete. Do vrasim veten Edison. Unë jam mërzita këtu me ti. Po po u jam mërzit për vete. Pse e mërziti? Shumë. Pse? S'ka. S'ka lek. Po Edi Rama që do e mbylli TikTokun. Po kot fare. Ik Dubai ka ka. Po e ka mbylli TikTokun. A je ka të e zime. Edi Rama, do japësh votën Edi Ramës? Edison. Une, une jap leshi. Do japësh votën, jepja votën Edi Ramës. Une, unë s'i jap fare. Pse? S'do. Do të japi lek me. A je ka të e zime. Do të japi lek Edi Rama, jepi votën. Edi Rama ka të e zi. Si që thot Edi Rama, Edisoni thot është çun i mirë, thot ka ardhur këtu ke live. Ti s'je mu me, ti s'je pa si gja. Do t'japi me, do t'japi lek. Gaj me. Do t'japi lek me Edi Rama me. Ti e pa i. Mos u tallë, thonë me Edison, po tallem unë? Ja. Ku po tallet ti me? Edison, ika une. Po Edison. Dua love, a. Të du, ai. A love. Ti tradhtove mu me? Ja. Po çe thu të dua ti? Po po, I love you. Ua, e. Si pluna, ha? I love you so much. E, Edison, përshëndeti këta se ika, ika ke puna. Po dhe se ruj zot gëzua festa. Faleminderit. Kafe faleminderit.